Të ndëruar të leshikues, selamu alaikum. Përves temave që kanë të bëjnë me praktikat fetare, hutbet e xumas pa dyshim trajtojnë edhe tema dhe ngjarje aktuale. Pikrisht me rastin e transformimit dhe shëndrimit të forcës së sigurisë së Kosovës në ushtri, hutbeja e sot me xumas në gjitha xhamit e Kosovës do t'i kushtohet kësaj çështje pra formimit të ushtrisë. E ndjekim këtë hutbe. Muhammadun Rasulullah. In alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla la wa man yudlil fala hadiya la wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna nabiyyana muhammad 'abduhu wa rasuluhu ادى الامانه ونصح الامه وجاهد في الله حق جهاد عليه الصلاه والسلام فلندريمت تاكوين تمادت زوت جل تعالى باشيا ده بغاتيت زوتي تشوفشين بي بروفيتين محمد بي فاميلن شوق ده بي جيد بسيمتارت مسلمان چنديكين جورم تكتي بروفيتي ديرين قيامت لزر بسيمتار سيغوريا است اوبجكتيف që e ka synim të gjithë shoqëritë në botë. Ajo që në të kaluar dhe sot bëjmë përpjekje shoqëritë, është përpjekja për ngritjen e sigurisë së vendit të tyre. Dhe aq sa më e madhe është kjo shkalla e sigurisë, aq më e madhe është edhe interesimi i të tjerëve për ty. Siguria është e kundërta e frigës, është qetësim i zemrës dhe është largimi panikut. Vend dhe person i sigurt është ai vend ku individi dhe familja ndihen të sigurt. Siguria përfshin sigurinë individuale, familjare dhe atë shoqërore, pra dhe kanë thënë edhe sociologët se faktori esencial i jetesës së njeriu është që ai të jetë i sigurt. Njeriu nuk mund të zhvillohet, as të avancohet e të punoj në atë vend ku nuk ka siguri. Siguria shoqërore është ajo siguri që mundëson zhvillimin, avancimin, progresin e individit, familjes dhe shoqërisë. Sot vendet më të vizituara jenë vendet më të sigurta në botë dhe vendet më të rrezikshme jenë ato vende që janë vendet më të pasigurta mbi rruzullin tokësor. Kërkesa për sigurinë vjen para ushqimit dhe gjumit, sepse aty ku nuk ka siguri, njeriu nuk mund të shijojë edhe ushqimin e as të bëjë gjumë të rehatshëm. Këtë aqbukur na përshkruan Kurani, ku baba i profetëve Ibrahimi a.s. ju drejtua të madhit Zot me një lutje ku tha u idhkale Ibrahim, o Rabbi gjal hadha beleden aminen, orzuk ehlehumin e themarat. Dhe Ibrahim ju drejtua Zotit me lutje ku tha o Zotit im, bëje këtë vend, pra mekën e bekuar të sigurt dhe furnizoj banor të saj me fruta. Se cili shtet më tonë t'i ofrej siguri poplit vetë, për ta bërë një gjëtë tilë, sigurisht në vëjtën mekanizma dhe organizimi një force cila duhet të marë përsi për ruajtën e poplet. Fetarisht, organizimi kësaj force nuk është thjesht detyrim shoqëror, por dhe kërkes dhe detyrim fetar.
sepse në mungesë të sigurisë nuk mund të zhvillohet lirshëm as jeta fetare. Nga këtu feja sigurinë konsideron begati më të madhe që ka një shoqëri, për atë profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam tha, kush gdhihet duke qenë i sigurt personalisht dhe familjarisht, i shëndetshëm fizikisht dhe duke pasur furnizimin ditor, ai është sikurse të jetë i dhënë e tërë dynjaja. Në këtë hadith flitet për sigurinë e përgjithshme, fizike, shëndetësore, materiale. Pra për mirëqenjen, por siç mund të vrejmë se së pari është filluar me sigurinë fizike, për shkak të vlerës dhe dënësisë që ka në raport me mirësitë e tjera. Vetëm ata që kanë përjetuar luftra e dinë vlerën dhe dinë të bëjnë krahasimin mes vendit kur është i sigurt dhe kur nuk është i sigurt. Feja për rëndësinë e sigurisë i ka dhe një hapësirë shumë të madhe. Siguria ka rëndësi të veçantë sepse pa të jeta nuk ka kuptim. Në mungesë të asaj, asnjë formë e jetës shoqërore nuk mund të zhvillohet lirshëm. Andaj për të duhet t'ja dim Allahut, ta falëndromi të madhin Zot për këtë mirësi që neve na i ka dhënë. Allahu thot felya'budu rabba hadhal bayt alladhi at'amahum min ju' wa amanahum min khawf. U drejtohet arabëve, pasi Zoti praja sjelli Islamin dhe u tha, prandaj le të adhurojnë Zotin e kësaj shpije të çabës së bekuar, i cili ushqen ata në diturie dhe në ditë frike, Quraysh 3-4. Siguria ka rëndësi të madhe dhe për jetën psiqike, emocionale të njerëzit. Muhamedi lutej shpeshherë sallallahu alaihi wasallam që Zoti ta begatonte me mirësinë e sigurisë dhe thoshte: Allahu mestur aurati wa amin rawati. O Allahu im, më mbulo të metat dhe më ofro qetësi e siguri nga çdo gjë që më frikson. Kjo ishte lutja e pandashme e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam që ai e bënte gjatë ditës dhe natës. Siguria shëshërore vjen si rezultati përmisimit shëshëror, i ndryshimit për të mirë, i avancimit për të drejtat e qytetarve, i drejtësisë dhe barazi shëshërore, i aqëfar në mësën Kurani, i madhi Zotët Allahu u ka premtuar, atyre për jush që besojnë dhe që bëjmë vepra të mira, se do t'i bëjmë më këmps në tokë, ashtu si ka bërë ata para tyre dhe do t'u aforcoj fejnë e tyre, me të cilën ai Allahu është i kënaqur dhe që frigën do t'ua shëndroj në siguri. Nur, ajeti 55. Dërum vëllezër, sot vendi jon të parë ton ka dhënë një urdhër për organizimin e ushtrisë son të parë në këtë vend. Duke qenë se shtetet kanë miq edhe armiq, atëherë ruajtja e shtetit nuk mund të jetë vullnetare. Por këtë shkak formimi ushtrisë dhe përgatitja e saj do mos dëshmërish përveç të tjerash edhe për të frenuar armiqë tanë të mbrendshëm ose të jashëm të cilë duan të cenojnë sigurin tonë, jashtë farë në mësëm edhe Kurani në lidhje me këtë. Allahu thot, përgadisni kundër tyre, ku ai dhe forcë për luft sa të mundni. Komentatorët kanë thonë është përmend ku ajt, sepse kjo ka qenë forca e kohës për të cilën ka zbrit Kurani, por çdo gjë e cila të regon forcën tënde duhesh ta përgaditësh dhe ta bësh kundër armikut tënd. Pra thot komentatori i njohur Saadi Rahimahullah, thot se nëse njeriu nuk ka në vendin e tij këtë forcë, por duhet shkoj dikun ta mësoj që ti krijoj mjetet e përballjes së ruajtjes së vendit të tij, e ka për obligim që del nga vendi dhe të shkoj të mësoj për ta ruajtur vendin e vet. Thot, përgadisni kundër tyre ku ai dhe forcë për luftë sa të mundni, që të tmerroni armikun e Allahut dhe armikun tuaj, si dhe të tjerët veç tyre të cilët ju nuk i njehni, por Allahu është ai që i njeh. Çfarëdo që të shpenzoni në rrugën e Allahut, do t'ju shpërblehet dhe nuk do t'ju bëhet pa drejtësi. Surja El-Enfal
ajeti 60. Me siguria ka vlerë aq të madhe, atëherë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i dha dhe një vlerë atyre të cilët kujdesen për sigurinë tonë. Ajnanin la të mësë humon nar, ajnun bëkët min khashjeti la, o ajnun ba të tëhrus, tëhrusu fi se bilila. Thotë profeti Muhammed sallallahu aleyhi sallam, dy sy nuk i djek zjarë mi gjehnemit, a i sy cili qanë nga friga që e ka për Zotin, dhe a i sy që rinatën zhuar për t'i ruajtër për hirë të Zotit, njerës pra banorët ati vendit. Dhe i pari është ai personi cili natën rinqut e adhuron Zotin dhe nga friga që ka dhe respekti për të madhin Zot i lëtojnë syt këtë sy nuk e djeg zjarë mi gjehnemit. Por ky asnjëherë nuk ka mund dhe nuk do të mund të ta realizon të adhurimin e ti, po mos të jetë edhe një sy tjetër. Ai është syri i cili rinatën zhut. Janë ata njerëz, ata të rinj dhe ata të reja, të cilët rrezikojnë jetën e tyre për të kujdesur për sigurinë tonë, o Zot ruaj kudo që janë. Sot ndërum vëllezër, kuvendi jon ka miratu ligjin dhe ka shëndru pra forcën e sigurisë së Kosovës në ushtri të rregull. Është një ndër rajona e kamotshme, më këtë Kosova merr formë e shtetë ndërtimit të saj shumë të qartë, ne qytetarët do të ndihemi më të sigurt, më të qetë, sepse kemi ushtrinë tonë, e cila na ruan dhe kujdeset për ne. Andaj e kemi për detyrë fetare, që të mos kursehemi nga lutjet tona që Allahu xhele te ala që ta ruaj vendin ton dhe popullin ton me begati dhe mirësitë, dhe Allahu kur mos ta largon sigurinë në veten ton, në vendin ton, kudo që jemi. Të ruaj dhe të forcoj ushtrinë ton, të begatoj gjithë ata ushtar të cilët e marrin, do thot, këtë përgjësi mbi supët e tyre, të ruaj Allahu shëndetin, të jep forcë, kurajo, guxim e trimëri dhe të jenë të gatshëm gjithherë për ta mbrojtur vatanin. O Zot, na dhuro sigurinë në veten tonë dhe në zemrat tona dhe na dhuro paqe në veten tonë dhe me tjerët. Zot, na jep siguri në familje dhe në vatanin tonë. O Zot, ju na ruaj vendin tonë nga qielli dhe nga toka, sepse ti je ruajtës dhe ndihmtari më i mirë. Jepi vendit tonë mbarësi, zhvillim dhe ruaj djem dhe vajzat tona të cilët kujdesen për sigurinë tonë. Amin. Për hajna qoftë ushtria gjithve egzoshmi inshallah, dhe Allahu e rujt inshallah vendin tonë dhe gjithë. Hadha wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, salatu wassalamu ala rasulina Muhammedin wa ala alim, wa ala alihi wa ashabihi, wa ala sairi men seleke nehjehu ila jomi din. Allahu Gjelle Ta'ala dhe me laqet në qelë, dhe besimtarët kudo mbi ruzullin të kësoj, dërgojnë salavatën mbi profetin Muhammed sallallahu aleyhi wa sallam, dërgojnë edhe vëllëzër besimtarë, thuni Allahu me sal ala Muhammedin wa ala ali Muhammed, kema salet ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, inneke fil alemin hamidun mejid. Allahumma barik ala Muhammedin wa ala ali Muhammed, kema barikta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, inneke fil alemin hamidun mejid. Muhammedun Rasulullah. Në hutbën e sot me Gjumas Hoxha foli për sigurin në aspektin fetar, por njëjtën kohë sot forca sigurisë Kosovës është shëndruar në ushtri. Çfarë do të thotë për juve si qytetar? Kjo do thotë diçka e rritur shumë e madhe dhe sot shteti i jone ka kompletue strukturën, piramidën e shtetit që duhet ta ketë. Prandaj kjo është një moment jashtëzakonisht i rëndësishëm që Kosova për herë të parë historinë e ekzistimit të saj e bën ushtrinë e vetë. Prandaj jemi të gjithë të gëzuar dhe dëshirojmë që kjo ushtri të ketë suksese sa më të mëdha, përpara shpejt të formohet, po mendoj të furnizohet me gjitha ato që do të ketë një ushtri moderne. Do të thosh shumë, së më morë me mendë sa shumë. Keqë të i të të përrethë kanë ushtri, nësë kemi pas të jetash. Kemi pas një mlynë i ushtri, e që ja kemi ditë na, më tjerë se kanë disi është ushtri. E kjo është një sija me mëllë, mas pavarësis kjo është dita me lumë tënë.
dielën më të sigur shtetarët me formimin e ushtrisë? Sigurisht, se është një ndër ushtrije më të forta në Balkan më së të ma gjanë. Është të mënë ushtri të mënë që është dhëtë me konë ushtri. Është ushtri mbrojti, nuk është ushtri edhe unës, nuk është ushtri për teritori me jamartë të kënë asë në gjeshme me të. Kjo është ushtrija me mirë në ashtë edhe në botë. Po normal që siguria është rëndësishme, po si në gjdo vend botës edhe këto është rëndësishme, dhe më thonë, më koni lirë, si për fejë, si për gjithë shka më koni lirë, me pas, dhe më thonë, lirin mësë më friku, pikër kujna më koni lirë në vendit tanë. Edhe ka qenë gjithmonë, edhe më harët e nevajshme, po tash, që shto ka varë, pak si me vonisë. Po ashtu sot, dhe më thonë, është shëndru forca sigurisë Kosovës, është shëndru në ushtri, s'ka dhe më thonë për juve si qytetarë? Besoj që tash ndimi matë të mundë si shtetë, se besoj që ju kone vanumë kjo bile, po tash edhe me përkrajnë e meqve ndërkomtartë, për shambull Amerikës, tash ndimi matë sigurët. Me vetë faktin që ushtria përbën për neve një siguri matë lartë, dhe Hoxha e potencaj që është shumë me arritun e madhe për Kosovën, për popullin e Kosovës. Fandi. Dhe të ndjenë më të sigur shtetarët me ushtërinë? Pa tjetër që formimi ushtërisë kryon shumë stabilitet të njerësit në Kosovë edhe besoj edhe magja në rajon. Mesajji hutbës sotme lidhet, ka një ndërlidhje shumë të fort me zvete, mes fesë islame dhe mes themelimit të ushtrisë sot që u bo në vendin tonë, sepse islami siguran fillimisht sigurin shpirtrore, atë mentale edhe sigurin fizike. Andaj duke di se islami ka një platformë shumë të veçantë dhe ka pra një shtrirje, një sëqarim, një koncept vetëm për qashën e sigurisë dhe logarit pej begative më të mdhaje në këtë jetë, pra atëherë ne kemi pa të udhës që me rekomandimin edhe të bashkësisë islame ka qenë se sot gjitha xhamiat e Kosovës flitet pra për vlerën, pozitën e sigurisë në një vend, në një shoqëri, por njëjtë kohë edhe ta shpalosin para xhamatit tonë një gëzim që sot besoj që çdo qytetar i Kosovës e ka pas. محمد رسول الله.